Ullet në mënyrë drastike numri I gjedheve në qarkun e Elbasanit. Si pas drejtorit të shërbimit veterinar Elbasan, Fatmir Ozuni, faktor kryesor për ulljen drastike të numrit të bagetive, mbetet mos interesimi I fermerëve e sidomos I të rinjve për t'i mbashtuar. Rreth 2000 bagetive më pak ka qarku I Elbasanit krahasuar me një vit më parë. Si pas shërbimit veterinar në Elbasan, nëse një vit më parë në qarkun e Elbasanit ishin 30.000 krer bagti të lloj gjeth, këtë vit janë 28.000. Faktori kryesor për ulljen drastike të numrit të bagetive në qarkun e Elbasanit, duket se mbetet mos interesimi I fermerëve e sidomos I të rinjëve për t'i mbashtuar. Fatmir Ozuni, drejtori I shërbimit veterinar Elbasan, thotë se një faktor tjetër që po ndikon heqjen dorë të rritjes dhe mbajtjes së bagetive ka të bëjë me mungesën e subvencioneve nga qeveria, pasi aktualisht shteti nuk subvencionon ferma që kanë më pak se 70 deri në 100 krer. Në përgjithësi, po të bëjmë një kronologji të gjithë ose statistik të numrit të krerëve, qoftë timta, qoftë gjedhit, vijet të re një ullje. Ullja e numrit kreve, qoftë gjedhit dhe të timtave, ka ardhur si pasoj e mos interesimit të të rivet për të imbashtruar, për të shkuar me to, pra mungesa e shërbysve, kujdestarve të kafshës, për më thënë të barive në gjuhën më të... Sepse shumica e të rivet të ikin jashtë dhe ka iku I interesi. Njëkohësisht edhe mungesa e subvencioneve ndaj këtyre fermerëve, sidomos ndaj fermave potenciale, 70 krerë 100 dhe lartë, dhe kjo ka bërë që interesi I tyre të jetë I ullët dhe njëkohësisht edhe numri I krerëve të jetë në rënje. Shërbimi veterinar rajonal I bën gjithmonë përpjekjet duke I sqaruar dhe I këshilluar fermerët që të mbashtrojnë për arsye të ardhurave ekonomike të mëdhaja që vijnë nga mbashtrimi I kafshëve të trasha ose timta. Por kjo lidhet me politikat e qeverisë për një mbështetje sa më të mirë dhe më të fuqishme ndaj fermerëve që të vijnë aty në shërbim. Nuk ju mungon shërbimi veterinar shëndetësor, por do të ishte mirë që edhe një mbështetje subvencionale ndaj tyre do t'i bënte të mundur që numri I krerëve të rriçë dhe njëkohësisht mishit të tregtoshe me një vlerë afërsisht të mirë nga qytetarët që e blejnë atë. Ulja e numrit të bagetive është reflektuar edhe në rritjen e çmimit të mishit për konsum në treg, ku aktualisht një kilogram mish qëngji kushton deri në 1000 lekë të reja, ndërsa mishi I viçi deri në 900 lekë të reja. Aq sa për pjesën më të madhe të qytetarëve, mishi është kthyer në produkt luksi. Gjedhi është rreth 28.000 krerë, nga 30.000 që ka qenë, pra ka një rënje për rreth 2.000 krerësh, por me lindje të reja përsëri kjo shifër do kompensohet dhe do të ngrihet, njëkohësisht edhe me punën tonë për t'i sqaruar dhe për t'i bindur që mbajtja e këtyre kafshëve sjell të mira ekonomike për vetë fermerët. Sa i takon bagetive të imta edhe këtu shifrat janë shqetësuese, pasi nga 23.000 që ishin një vit më parë, këtë vit numërohen 210.000 bageti.